Tëndër warshikues, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mirë mbrëma dhe mirë se po takohemi edhe sonte në emisionin ton Rruga e Ndriçuar. Jemi së bashku sikur çdo të mbrëma në ora 21 drejt për së drejti në televizionin RTI dhe në Facebook në faqen zyrtare të hoxhës Dr. Shefqet Krasniqi. Si zakonisht jemi së bashku me pyetjet tuaja, ndaj edhe sonte i mirpresim telefonata dhe pyetjet tuaja. Ju mund të kontaktoni me ne nëpërmjet numrit që shihni në ekran, duke na telefonuar ose duke i dërguar pyetjet tuaja në Viber në të njëjtin numër. Si zakonisht për të përgjigjur pyetjeve tuaja në studion kemi hoxhën e nderuar Profesor Dr. Shefqet Krasniqi. Hoxh, selamu alaikum, e mirë se na erdhe. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh, mirë se vjen. Atëherë hoxh, interesat kemi telefonat, ne po fillojmë me leximin e pyetjeve dhe pyetja e parë për sonte thotë: Selam aleikum, desha t'ja bëj hoxhës një pyetje. Thotë: Nana dhe baba jënë nda qysh kur kemi qenë të vogla e ne jemi katër motra. Baba na ka vdek e nana është martu, thotë, në perëndim, thotë, dhe është duke jetuar te burri i vet. A kemi obligim me respektu nanën edhe pse na kalon shumë të vogla? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Së pari, inshallah Zoti kam shëruar babt juve. Së dyti, inshallah jeni mirë, shëndosh dhe nuk keni hjekur derisa në rritur. Po nëse keni hjekur, inshallah ju pagun Zoti, ka shkuar ajo kohë, s'kthehet mrapa. Së treti, inshallah jeni të atilla të cilat i runi lidhjet në nanën. Kjo pyetje, a duhet të respektohet, a kemë bërë të respektojmë nënën, babën? Kjo pyetje në fakt nuk duhet më bëhet. Sepse ke bje, sikur se me thonë hoxh, a duhet më falë. Kush po vetë duhet më falë? Ka të zëmë kush po vetë. Po vetë njeri cili o hynë një islam, ka qenë i krishter, ateist, budist, qifot, qëfar dhe feje qoftë dhe nuk ka një për islam asë njëherë, po vetë njëri një cili ka qenë musliman tradicional, por kur njëtë se ka pa kanë ka bjene në seqte. Kur? Se ka pa. Mund të kapet për ti ke pyti, pranohet, mund pranohet, ndërsa për një për shumë një një kosovari, se me thona falë, ose një turk, ose një arabi, është provokuese. Provokuese është ajo. Të thuj, më ndryshe, më ndo më arsu që shdo u shamos, më se bat pytja, a dohet më falë. Se o farës, e se ti e din që e farës. A dohet me agjeru, po dohet dhe pëse, sa më thot që dohet me agjeru. Edhe në dohet me respektu. Po du më thonë me këte, pa desht me zotë më savash, me një që mu më otrat, bijat e saj nane, por kjo pyetje është shumë, përgjigja shumë e qartë. Po ta bënin motrat një pyetje pak më ndryshe, e keni obligim më për kujdes për nanën nga ana financiare, për shembull. Kjo është pyetje me vend. Dhe përgjigja do të ishte jo, nuk e keni bërë më për kujdes për nanën, për derisa nana ka burrin e vet dhe ka fëmijë atje me burrin tjetër, sepse jeni festuar. Por, kër kjo pyetje nuk ka të bëjmë për kujdesje, gana materiale, ka të bëjmë respekt. Respekti gjithësëse dohet jetë sa më i ma dhe nane që është e mundshme. Këtë sot, dhe të në përmi ty një farë telefonata, në përmi ty një farë rjetëve të internetit, është shumë e lehtë me i majtë lidhjet me nane. është shumë e lehtë. Me majtë lidhet me nane. Pa mërë se shtë asaj, se nane e kalat vogla, se nane në është asë një këtë gjatë që ka kërku, se nane një këtë gjatë që interesu për juve. Si mbas juve, pa zemër asaj interesu, nuk banë pa interesu, pa mërë se shtë kajtë asajna. Për diri sa keni mundësi me kontaktu me nane, farës, dëtërim, obligim, keni me majtë lidhet me nane.
kemi telefonatën e parë person të e pranojmë. Salam aleikum. Salam aleikum. Aleikum salam, urdhëroni. Jam një dëgjues. Po. Jam një dëgjues, ju përshëndes Hoxha Shefshef Krasniqi. Kam një pyetje, më nësës. Po, urdhëroni, pyetë të gjojnë. Nona është duke përgatitur me kry haxhin këtë vit, është në procedura. Por ka frymë për mësish deri tash, por frymë mësish e ka morë për një plakë, e ka vjedhë në atë ku, më herë, diku, mbi 30 vjetë. Qa ka bërë që? Dhe palezim, frymë për mësish. Ka frymë për mësish? Po, deri tash. Edhe tash, une e kam diskutu me ta që me bo një pyetje që a me ndërprese, nuk ashtë me lezim kronë, me bismillah e njësë, kuptohet, por ato plakat ma herës shudishi si i kanë pas ato mësishit. Unë i kam morë obligim me ju kontaktu, a me ndërprere, apo me vazhdu. A ma, Allah që përmi, e kryve? 5 vakte i, 5 vakte i falë, në ona është procedur, ta shpritët me kry haqin e mëzot. Allah e lutut. Faleminderit Zoti ju shpërblet. Amen on ju inshallah. Pa të rojë Zotat nën e letën me kry haxhin dhe ja pranan, asaj dhe të gjithë haxhive. Ti nuk përna të regan, ndoshta nuk për dënë të regu, edhe më së regan, në televizor, në kader, në publik shtu t'ju shta quaj. Së frish punë, por, më të epi ty regull të përgjithë shumë, të bazajnë, basaj, pastaj, o e vazhdan, o e ndërprin nana jote. Sepse ne vre interesan, a bënd ndo një vepër që në te ka shirkijat. Shirkijat kem për qëllim vepra bidate të cilat e qëjnë shirk. Apo mund të qëjnë shirk. Për shambull shkrimja plumit. Këtyrja kafes. Dymosja me tim. Këtë ju në kam do sene tjera që ka mund tjesë më këtë për momentin, ta në këtë mund të që njeri ju në shirkë. A në pëse bënë Bismillah? Bismillah mund bënë edhe ateiste edhe jo muslimoni. Edhe falgjot bënë Bismillah. Për me kamaflash. Në mbulu kishe Kështëna jena në rrugë të Zotit dhe kena me amën të Zotit në kena, këtë që me amën të Zotit kema, s'ko të t'ke që këtë që. Ashtu që nëna nëse nuk nëndovë, sepse syshi, frynt me syshë është, ose në përmjet lutjeve, nga Korani dhe nga Sunneti, ose në përmjet pastrimit me një pjesë të ujit nga ai që ka rasysh, këtina që ka marrësysh. Këtë dy metoda i kanë cekur ulemat e vjetër. Të dhe Aisha ka përmend, radiallahu anha. Dhe është e ka përmenë, me marë pak uj të abdestit, guslit, këtë pastrohet, të ati që mërësysh. E mja këthyje në tinza ati që është dëmtuar. Ose me lutje. Që tërsa nuk i di që fa metode kamë si përdojnë nëna jute. Por, nëse dëshën nëna, është mirë që dëshën ti dhe ja këtë rikë vëritjen, lihkëri. Ka se të bëllë o gjellarë, të cilë të frime koranda në senet, falë Allahot azze u gjellë, dhe pështohën në nëstap, anën banë vendit, mërëna dhe jashtë, andaj, e talen. Se në gjëna nuk e. Të mirët madhërëj me i badet, vjen të kështë të këmë lanë këtë punë, në këmë lanë këtë punë, s'mirë, në s'mirë. O në kërës për mirë, në amës për bërë.
ثانيا كثير هنا هذا كم كثير كثير ما دي كنت نثير دي كوش تلفونا سدو دو متاكون نقولي كم برشا بدل معاد كم سبت يا كم دي كم سموت أثر ما سنة سجمع هيك ما سنة سمع تي أبي دي سالتلفون أتا موي تابي تشربم كنت لازم تتيه كل اهتمية تسلك ميربك واللي هذا تنام اسمه قال اصني الحمد لله سمير مكي قاتش شارتوج الله شوليس ما بواجدو ما براني من تلفوناتاو دا كيمي تلفوناتانا رادس نلين السلام عليكم أفهمت أو أردو راني تجاو أو بيو تجاوين أما همون به فول سونت هم ادامه این سختی ریخت و داد تردیس با کامچه شتو که یاریس می فول میو. نیمه هوژه نیمه نستودیو در پرسه دریتی دوی کنده جوار؟ آنی نیسر اپا نیسر نیتی ریخت و ویسی می تلفون نفتا دو کشتو این استودیو. آه او بس بچه بیدیو. کانتاکتا نیمه رجین انشالا. Faleminderit. Atëherë hoqni ne po vazhdojmë me pyetjet dhe pyetja radhës sot. Salam aleikum, jam me cikël që 3 javë, domethënë kam çrregullim. A kam të drejtë mu fal dhe si është rregulluar kjo punë? Kjo punë është rregulluar. 3 javë nuk ka. Nuk ka traditë që gjatë 3 javë dit. Ka nga 3 ditë deri në 10 ditë. Çka të gjatë 10 ditë është çrregullim. Dhe do të pastrohet dhe të falet për çdo ditë, pas gënditje. Për pas që krejt ka dalën, do të marrë avdes për çdo kohë namaz, pas e të kohë namazit, kaq. Nuk ka 3 javë ditë me, a i sepse mund të gjatë edhe 3 mujë ditë, 6 mujë. Ma dje ka femrat të cilat nuk pastrohen gjatë të rjetës e tyre. E kanë duhet në kone pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam, është një Fatime të bintë Hubejsh, është hadithin johur. كان في قامت صلى الله عليه وآله وسلم يا رسول الله إني مرات لا تطهر يا رسول الله أني أملي قروة سيلا كور نوك باستروها كور نوك باستروها في قامير عليه الصلاة والسلام كان كردين كوها ريو دستاند ستكو أفلرسان ستسيكل كالان شايا في الله ما أفلرسو ستسرقل ذا مرات دس بجد النماز توضعي لكل الصلاة مرة دس برجدا نماز ما جيت حديث جيت حديث كان مار فقهات ذا كان ثان ريتا تا تسلت يعني صاحب الأزر كان شوية توكشتو صاحب الأزر دم ثان كان يستفكي ما جسم سينما يتاب ديستن شفار دو فورم تشوف تاتينا بر سبيتال بل سبيتال يوش مكسي فارشي يباستروهن مجيبا بل سبيتال يوش هم مسلمان دوت مفعل ose plako të shpia plaka së më në manë abdesin, së më në me majtë, që arë darësye të qoftë, ose motrat kanë e kanë cërgollime, shkak barnave, shkak terapie, shkak stresi. Stresi i my të emrat këtë fush. Një për faktorëve të forë të cërgollime të stresi. Këtë zamani të në zamani stresit. Jënë të në zamani stresit, që kjo është një smundje, smundje bashkohore, kështë që ako shpetëm për sajna, dhe është se rrëdhoj rezultat i globalizmit, pasoj i globalizmit, pra është mund tjetë edhe kjo faktor, më rëndësi, ta si në këtu e nëvru faktor, që është që është i përket mjësia ti nuk më përket mu, për mund përket me kalëzu fatarish, se dohet në marrë dhesë për shdo namaz. Ta është ke motër, tri au tha? Po, tri au. Ke motër, ta është ke kaluar për mi 10 ditë, me thonë që 10 ditë, është më falë, dhe më bëkazatë të ditë, ato namazë. Qartoq, kime një pyqje prap lidhër me namazën, thotë, selam aleikum, namazë i vidrit, a ka mundësi i vitrit, a ka mundësi me u falë pa doan e kunutit, dhe cila është mënyrë me mirë për me falat? Ka mundësi me falë pa doan e kunutit, shafit nuk bëjnë kunut, për pas në Ramazan, për shambull, pa dhe vlemat të tjerë, dhe në sabah, dësa tjere kanë vetë në Ramazan, hanë vite kanë gjatë tërë vitit. Nuk është konsensus kënutit lutja tjetër gjithë ulemat. Konsensus është të katër më dhejbet vitrin me falë. Vitrin, për jo kënutin. Kënutit lutja doja.
veterin po, të gjithë e kanë. Konutën se kanë të gjithë. Hanefit ne kemi në gjithë dhe ditë. Konutën në fund vetërit, në rëqatën e tretë të vetërit. Kështu që nëse len krejt, edhe hanefit kanë tha, nëse len krejt, kur gjithë ka. Êshtë isa e ka bo keqë, por në mazë është të mund. Amë nëse harran të hanefit kese vësishtë. Hanefit e kanë. Nëse harran, konutin dhe të më bëse vësishtë. Nëse nuk e harran konutin, për qëllim është e ke lanë, asë gjo. Nuk e bligosh me asë gjo. Ma mjëra me ba, së është dani lutjes, është kohë e lutjes, po edhe më sëllësh, nuk kante. Qartë hoq, kemi telefonatë në pritje, pranojmë. Salam aleikum. Dhe ishtë ata baj një pytje. Jam një motë muslimane, jetojnë në Amerikë me familje komplet. Jena 4 vlazni e 3 motra, nona, baba. Po asë një nuk shkojnë mirë nër vete, asë një nën se bdojnë, asë babën, janë, që shme thonë, janë të ta shumë. Shumë. Folin kesh për njënën, folin kesh për babën. Edhe deshta, thash, një dinar, kur së rrinë gatë. Po? Ne punu punojnë, po pare nuk kanë, kështu kur. Valë tu nuk uthtojnë kur në Kosovë. E përrendë këj kanë Amerikë i kanë? Krejt, janë familjar e shkejt jena në Amerikë, krejt. Me babe, me nane, vlaznia, motra, kejt. E dhe ishtë adhe një pytje, hoqë baba ka pasë solëm në trunë, sëmë për folë. A banë me dhonë që së një nënë, a banë me dhonë për sadako për babën, a është mirë? Tamam. Aleikum, motër, falem dhe për telefonatë. Falem. Po, jo është një për dohet me dhonë për babën, dohet me dhonë, për së mu dohet me dhonë, për është do të të ka dy shujtje, për shumë të knikë të në Kosovë ka 6 tërë, kësha thonë, 7, 30 ditë, 180 tërë, 200 mirë me dhonë për të na. Po bërë 150, po tash, nësë është penzionistë të djelë cjepin, nësë ka kërëvan e bërë 100, Po s'ka është 150. Për të kullohem së të tatëm, të një zëtë sa të mundeni, sa të ka insani, Allah e s'ngarka ma shumë, nuk shkru në shëriat, nuk shkru në marë bërqënë për milaje për Ramazan, nuk shkru në shto. Ta shkët vetat s'ka se kërkush, e bërë atë që mundet. Së mërë të 50, 14, së mërë të 10, së mërë të heq, heq kërë gjë. Por, nërsa, në përëndim, apo në vendet tjera, dhe si në basë standarteve të vendin. Pra sa bojnë dyshujtje në Amerikë? Nuk i besej që bojnë 5 euro dyshujtje në Amerikë. Allah e zbojnë. Ati dyshujtje mojnë bojnë 50 dolarë. Mund të bojnë, edhe të dyshujtje në 7-3-7. Në 7-3-7, po mund të bojnë 50 dolarë. Kështë që i bije, ditje me dhonë, dyshujtje se bojnë 50-50, ma pak, ma shumë. Kje pare, e dyta, Kjo është e letë, pa e para është të randë i më vëtë. Shumë është të randë. Kjo i vije, djenë, vajzët e shkuhët prindë në Amerike. Ata që pa thotë, kjo i vije, asë dy janë asë herit. Asë dy janë, asë, është dro, jo që përqenu, dy janë për doket, po është dro edhe herit. Edhe herit e ndry. Që si insani ka një herë. Ka njëherë insani, nga pa kujdesia, nga pa maturia. Leqe hup, dy janë, hup edhe ahirit. Se me hup ahiretin, me fitu dy janë ka së dush. Por, me hup të dy janë, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Për du më thonë me këtek, një hupë dy janë, një hupë një shpërgullë fëndë dë njësë. Përshka, këshë një jetë matë mirë. Këtë për thosë, s'kemë ku me ditë sa jetë mirë. E dhe qështu është, se kështu nuk bënë pasoni këtyne për Evropën në Amerikë. Të ra, të në tatë të cilët, arrinë me ngritë me para. Pas të një pjesë të tyne, me halale, me harame, me së kanë gajle, që si lakë mujët aty në heqë, Kështu që ata që jenë pashtë mesin shumë pak. Pra, edhe pasënia,
edhe me dinë të Allahut. Ja, që me dalë për Zotit? Që ka morë për dënjas? Që ka përfitohën këtë dënja 60 vjetë, 70 vjetë, 50 vjetë, ma pak. Për ndryshe, qëfar kuptimi ka jetë e njëshë musliman? Nëse është i leqit, apo, më shkotë i leqit krejt, është shumë i ftaft, ka raportet për toke, me babë, me nanë, me vëlla, me mojë. Qëfar kuptimi ka jetë? Për helema thje, qëfar lezeti ka që e pasoni, dhe nëse ki pasoni, nëse ti nuk rrën me vlazin e me motra, e me qahal, e dertë më knaq me ta. E me që me përëtë më nuk diskutohet. E me bazenakat dhe me shkuë, me hanga kacikat e pullat e qëramat. A ne dhe me bazenakat, haj, haram se ki. Po ne me vlazni tu, la ilaha illallah, me motra tu, e se ndë barku të nanës tamë. Kjo është pim katëve të më dha i motër. Kjo është pim katëve të më dha. Da shumë së përdi e me lënë fajnë babës tënë, s'kom që me lënën, pa e ka a i fajnë, që se ka eduku si dëhet. A e këni gëtë dajve në tonë vahje, e këni gëtë dajve të babës ka pasë që a bënë. Apo më nu nana shkret, apo e këni gëtë arrujë, s'ti u këtonë ka baba, nana s'ka që ka bënë. Apo s'ka, e më nu nana baba të dytë për këni dalë ju, zëtë e dinë ka, a këni gëtë, është banët, katër vazni, katër motra, se më pak ka më shumë, një venë me nana me babë. Kjo është dhe pëshevët kja metit është. Pëshevët kja metit është. Njëri ju i e përpasi gruas, në anës një shkallum. Një burri, mashkulli, e afran shokun, e largan babën. E shenjave të kja metit. Krejt, senet, edhe më intime, edhe më sekretet, që e ma mirë me thani, që e më sekretet, i besedan, me shok, me bab, është bardhe zi, kur gjëma shumë, edhe nëse fletë me ta, kje pëshet kja mejtë, laj, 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 ta në lipo mirë, oj mëtëre, ku ka mirë këtu, këtu ku bëshe mirë, Allah i drejtovë, që me thani mëtëre, Allah i drejtovë të dhe zëvë, tja Rabbe, inshallah, Allah i drejtovë në dhe zëvë, nuk në zëndë dhe ka që të gjendje, Allah i drejtoj, këtë dhe zotë juve, neve dhe tamëve. Po. Amin Hoqë, kemi telefonatën në radhës. Salamu alaikum. Aleikum selam. Urdhërani. Përshëndetje për Hoqën e Drumë. Edhe i kam dy pytje. Dashta me ditë, kështu mendimin e Hoqës, ura shejt Hoqë, ajo që tuë të në kongë, që kënohë të në kongë, a është e vërtet, po kam qef me ditë, mendimin tëmë, edhe dyta kam qef mos me ditë për këtë Mulla Jakupin, a ka bok shtë ndeshje, vetë aksident, apo i ka ra dikush? Kam qef shumë me ditë për këtë hoqë se shumë o ka dhejnë kë. E për urë në shaj ty që të mërmanje, ba me dvetë. Bala, dhej për ka dhej hoqë jo, dhe ty nuk i besaj. Nuk besaj. Ama e kam në 90 vjeqare, hoqë 79 vjetë, te ke maj men, ma që qështu që u kënu që kjo kong gjithë. Unë po kam qef me dimit të në hodhë. Allah e trujt. Selam aleikum. Aleikum selam. Aleikum selam. Allah e trujt. E të rujt atë nanë. Nanë ha me të rëguë se manë menë një kanë që kanë kënu për unë shajtë, nuk e ka gjëna. Por me menu nana sa eshte vërtet e ka gjëna. Me menu nana se aje që farë është thanë për urën e shajtë, është e vërtet, ka gjëna. Sepse aje është bëstët një. Aje nuk ka të bëjmë realitet. Për cili borë shkan e fudë grunë e vetë përse gjallin muri. Cili borë, pas të e thujet në nëshe, cila gru pra në më shku më sakrifiku, cila gru. Për qëka? Se pëtër zëtua. Kur më së nërejqët? Kur më së nërejqët? Ti me në kam qaj bëj? Kur më së nërejqët ura? Se asë nuk përbëj kurban grun, asë përbëna vetë kurban, asë njetë se kam.
kur me barkë bino se nat kaloj na se me far litare dikon sin ta lënd atje ku ndo far litare të par kalojnë se kur për jetën jetë se kam po kurban kan këtu janë bestetni kanë prapavia të fes pagane kanë prapavia të fes pagane të elerve të vjetër edhe popive të tjerë paganizmi për gjithësi të cilët e besojnë sakrificën e besojnë se njeriu e për së dekti mund të ketë dikim e besojnë se sërpikja për shumë laki dikona atje dhe farë romane dhe jo hajde sërpiku me gjakë morë sërpiki vorën me një gjakë që u thmiju lajnë në motrave bëmbëme ku dijune që qëllimë është tek përmendja e gjakit dhe me sinjalizu që gjaki është rëndësishme ndaj pije, gjaki sërpike me gjak, që në shëriatë të në shirkë, se gjaki është i dytë, po drejtë që inspiran, drejtë që fërëmzan, për ata subhanallah, këtu e në tek shqiptarët të tonë, parkësion e për programet të ndryshme, në për me internetën, në për filmen, në për programet shkëndësore, tjere, historike, i shef pagandë, që kanë bëjnë pagande indise, pagande Amazonit atje, Brazilit e këtë Afrikës me të Shqiptarë, që kanë bëjnë? Kur i taku me zveti? Kur? Qërë atë në përfaltore të tyne që ka bëjnë, thirën kurbana. Tamam? Edhe gjakin e tyne, e stërpikën, i dhujtë e tyne. E pinë gjakon vetë. E stërpikën. Pra shëfë gjaku, gjithmonë është përdorë, në shenjë shenjëtërije. Dere sa kartë të shqiptarët, hajde një pi gjaki njani tjetërit, hajde me prej pak dore njani tjetërit, e me lidhe me vlazërota, se gjaki jam ka të bërtu, tanin, jytin tanë. Në bestit një të paganizmit, s'kan të bëjnë as me fejnë kështere, as me fejnë qifute, as me fejnë islam. Ska në të bëjnë, se puna shindjergjët atje, qa ka të bëjnë festa shindjergjët atje, me fejnë të kështera, me fejnë muslimanëm, qa ka të bëjnë e punë? Qa ka të bëjnë? Ja me shenje, me sërpikje, me pëmën, barjev, zihë bardhë, ku ta të shkatë, shkatë. Qa të një mënë pëma? Sërpiku me ujtë, qa të një mënë kjo? Qa të një mënë pëni? Punë paganizmi. Edhe këtë ura shajtë e votër me besu në adru dollën për i dinit. Për dhe që punë shajtë, e din urën e shajtë? E din? Po gjare, po dhe se lashta se dinit, është për flasë, bëha ki thëjnë, një pjesë e madhë, që ka dhe të hoqë, që ka është kjo ura shajtë. Për urë shajtë është në pika shkurtra, për ata që nuk e din, të regjime është i vjetër, kënë se tre vlazën kanë qenë dhe kanë fillua me ndërtu hajde një urë Homan ata, Homan, me ndërtu një urë, ditë për ndërtojnë, natë për prishet, ditë për ndërtojnë, natë për prishet. Kënë se kanë pyjtë pas e një plak, me që më ka kaluar të pari, këtë adionit që më bëtë e këmë bo, ka thonë, kjo ka më vazhdu, kështu dere sa jëmë sta sakrifikani dikan. Halli e shqy dhe të me bëtë dikan këtu korban me varros. E kanë me gjithë, kanë thonë, kështu e bëjë buke këtu gratë. Cëla gru, herë e jemi, herë e këtini, herë atina. Atëherë pa nesra, më stërgani graven, sabako dhe me punuë, nesra, cëla gru që abjen buken, që asajna, e mora ta në grufët e qëtu. E këta dy vlazën kishe, i tërgojnë grave, se i dojnë ma farë, i të reti ma i sinqerë, nuk i tërgojnë grus, dhe ato të justifikohen nesër me nuk ka mujna me shku këta dione, e vogullë të pjaqeveni buken, i abjen buken, edhe këta i thëjnë kështu këna vendos, a i thëtë ani, mas këni vendos jo, o kry meselja, me tërgu kisha sinceritetin, por kam një kërkes. Gjinin më lanë njash, sepse kam të njën për gji, e vjen të njën ka nërë për gji. Me letë me selit. A leve se këtë prala këtët. Tha që me hopë kua për të bilet. Po thash, a dhe të gunet më rakë, të qka ka po kjo me selit për punë të urese. Edhe pyqa, dhe të kështë dhe në lajakupin se si kam të ikë. Në lajakupin. Në lajakupin, 2005-ten, nëse s'kam harru, ka qenë ditë Arafatit.
bajramin e 2005-tës. Ato është një kupin kam pasur më këtë mirë. A një djelë në Varros, o në djelë një ditë për para, një djelë e tjetër, rraf ditë më ditë, një apër para, shpetina kam hajë drejkë me ta. Edhe ftova për bajram. Thash me artën e për bajram, të më ledhe dhe zëllar kalablak, që i ki qefti, edhe aftës dhe rëz, të rabve mësini, të madhe. Dhe në e bënë, thash po vëllah, me e mërë cëtë, me knatësi. Dhe a i marë dytë djemë, dytë mërë. Hajde për bajram. Dytën e për natërshë nuk vjenë se kapë, për ditën e dy tretë, për së të rëgëmë cë, kuhën hajde. A i bajram o varrës. Njo. Kam qenë barëm, gjithësëse, të panë gjithësëse. Jam interesu për vdekin e ti, jam interesu e mas më të motë, jam interesu edhe hale më vonë, kam bëllat edhe me familjarë të tina. A i ka bëve të aksident. Nuk ka dorë kërkush atë, së është të vërtet e mësidë. Vajza vetë, që ka vesh një vajzë, e rrujë zotë është në zvizja dhe është martone për një hoqë, ka qenë me të bashkë. Se ajo kanë të shumë babën e vetë, në shkopin bledi diçka për martesë të sajnë. Në kjerë. Edhe këtë si duke të ka kapin fraktë. Shtë rëngim djekë të ka pasë, sepse ka lëshu në zafë, fafë diçka, ku më harru saktë. Edhe, e i sikletit mas duke të ka humbë orientimi i kjerët, ka qenë i këthese madhë aty. Edhe, me pak fjallë, ka ardhe gjeli, asë zëma shumë. Nuk ka dorë kërkoshët. Ja. Ka vdikë, mushën 55 veçare. Rahmet shpirë të i pasë. Pa ma mirë që nuk është këtë kohë. Na kështë vyjë shumë, mas shumë të mund kështë vyjë këtë kohë. Mund kështë vyjë edhe para dhe djetë. Mund kështë vyjë gjithë. Por për vete e për të, është ma mirë sepse këtë kohë kështë i ka i ma shumë. Tërë ka qenë ma në ryshë. Allah e pasë pëshëru, në akënë të të në heretë. Po. Hoqë, Allah shumëdes, para se shkujmë pa usë, po e pranojmë telefonatën që kemi në pritje. Selam aleikum. Aleikum selam, rëdhërani. Jom një motrë nga Gjermania, do ashta me vetë Hoqën. Ja kom njës me bëna mas që 2 vjetë, do me thonë. Sa bëjnë edhe akshamin e falje. Elhamdulillah Zotit që ma ka mundësu. Po, është shumë interesant që seher të falë na, dyqy shumë hapët goja shumë si kur të mërë gjume. Ve që ta të ishta me ditë pse. Falim derit shumë. Qatë falim derit për telefonatë, atër shikohet së ndëruar, shkojme një pauzë të shkurëtër për të rikëtyrë në pjesën e dytë emisionit. Ju, qëndroni me ne. Shikues të ndëruar, jemi në pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar dhe linja telefonike vazhdon të jetë e hapur për ju që dëshironi të bëni pyetje hoqës së ndëruar. Atëherë hoqë një motër pak më herët pyeti dhe tha, jam nga Gjermania, fali namaz që 2 vite sabahën dhe akshamin, por kur e fali namazin më hapet, goja thëtë qka me vepru dhe qka me në. Së pari, Elhamdulillah që motër e ka njësë më falë, por me dy vakte, pas ka me që 2 vjetë i motër, Allahën gjenë e qëtë. Ashtë edhe një atribile bë një 5, që 2 vjetë i motër, me kanë 2 ditë, 2 jave, që 2 vjetë, 2 vakte, pëse se bërë 5, pyqje. Pëse pëllën vetën me 2 vakte, 2 vjetë. Përgjigje nuk i. Së shfarë dhe që ki është e pa rësëshme është përgjigja. Zbohet njëri me thonë, së përgjej ko për namaz. E mund me thonë, një dytëm ka ikë një namaz, kështë në punë, po të qatë shumë obligime, sa që nuk unë pasë ko asë një sekundë vetë më ullhiqë. Këtë di unë, arsyje, vinë spitali atjeja, kur për natë, nuk i vakë. Që është e vërteta, ja. Kërë nësën e binë, e mas pakti, Zotë i lartë një qëtë fundja, për të e kisë e ki për neve. Andaj, shte e javë, dyre, dy vakteve dhe tri dhe bëni pesë e imotë.
Gov land. Shtaja edhe 3. Ta shakshami hala është ja cia s'ka hy, atje ku jeti në Evropë, që falë akshami nëse s'ke falë. Dhe më zbërë për falë jaci. Dhe sa basit që është falë sa ba. Shka këpës të hapët goja, hapja gojës është shaj e demelis, e përtacis, është shaj e pagjëmsis, mund tjetë shaj e lodhjes të tepërt, është shaj e plëkshti, së kur njëri ka për plëkshti e për toke, por është edhe shaj e sihrit edhe syshit. Në namaz, zakonisht, është shaj përtacie, dëmbelie, që ta qenë shejtani. Sëpse, si t'jepi selam, venë kënëllër, venë këndëllër, t'i këgjumi, hapën sytë, fëko, po shushëmja. Në namaz, dëmët mytë i gjumi, lëkështia, dhe shejtanit. Pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallam, kur dikujt i vjen me hapgoje namaz, feljek dhëm mës të ta. Le ta shif, le ta mbëllen sa të mundet. Nëse ka mundësi me ka fshuguhen, uzen, mës me la mu hapgoja. Ska mundësi me qitë dorën. Me qitë dorën. Është shaj e përtacis, dëmbelis, për shejtanit. Ai nuk mund me të nalë ti me falë namazin, bile shtë dyja që a ke njësë, atër bile me ta rano. Pra ta të me thane, udhu billeh me shtanë rëgjim, me hi namaz me vullnet, me hi me qef namaz. Kur tish me qef namaz, hin me vullnet namaz, që lodhë, lodhë këndër ta, që lodhë, rëskohësh, që i lënë sytë, Namazje, la ilaha illa, para kujtje, para kujtje, meno para kujtje, para të madhët Allah, dhe të këndelësh. Po. Qartë hush, një vazhdojmë i leximin e pyqeve, dhe pyqe aradhësët, selam aleikum hoqë, a duhet të themi bismillahin, kur lexoj e të hijatin dhe selavatet në namaz? Jo. Ja. Sepse nuk është Koran. Thjesht, përgjigja është, pse? Sepse nuk është Koran. Kur lexojmë Koran, bëjna bismillah. Ose veç e udhu billahi min e shejtanir racim. Ndërsa, kur kënojmë suën, lutje, dua, nuk fëmë bismillah, asu dhe bile me shtanë rëgjim. Dhe hjati nuk është kora. Është me hadith. Salavatit nuk kemë kora, jenë me hadith. Andaj nuk ka bismillah. Duhet që kënojmë, bismillah, najtëm, fillim kamat. Qartë hoqë, kemi telefonat në pritje. Salam aleikum. Alo, aleikum selam. Urdërani, po ju dëgjojmë. Po, dashta me bë një pytje për hoqë. Po. Baba ka vdekë që shumë vite, e nuk ka pas namaz. A bën me që dikën umre që s'ka pas namaz? Ano, qartë. A bërë me që në nëmëre, bedel për ta? Po, po. Të qartë, po, motër, po. A në mderit? Baba s'ka bërë namaz, shumë keqë, te për keqë. Por, insha Allah, kam dikë si mëslimon. Ka kapë dishka për islamit një Ramazana një. La ilaha illallah. Shaf që ndryshon njeriu që ndryshon vlerësimin. Kur anë këtë dënja,
Një ditë për sënë. Bëllë dhe anketë. Thotë, që të mërmenja? I për një nërë dë veti që aty. Si mëslimon. I për një nërë dë veti, hajtë. Kush nëshë nuk jam. As dësh, as tresh, katër pes. Apo non shadhejtë. Nëse ka në Ramazan, të të mëslimon jam, a gjëraj edhe që ashtu është, kërë shtu atë kërgjë, së për kontestan. Ta një anis, e kam zemërën, e kam të, e kam të, e kam të. Mirë, shëqër. O zëtë shëqër. Për bura otë mirë, veç hajrë ka. Shërë s'ka. Për cive ka shërë. O zëtë shëqër, që ka këtë që mirë, bile o pëllutë më ka në halema mirë, sa që për shkru në të vetë, mirë. Kërdes, shëfta shënë sa një anis, që ka më kapë. A shima gjene kër dalim para Zotit. Kër dalim para Zotit. Ku më pështetë që ka më kapë në sanë? Më zdeshte më kapë që jenë një shqiptarhane, jemë shqiptarone. Hajtë, prëvaje, prëvaje. Prëvaje shqiptarhane tane, kësera pa të krymë puna ja. Lebrat me zele. Lebrat me zele, me zepër me menë bile, me së falë anë ra, me së falë për Allah. Kësë pa bëjka pra, së pa kërika punë, e nuk rrimë punë, një nuk rrimë punë. Raca, gjyra, kombi, gjuha, këtu nuk rrimë punë. Mirë, po gjinia, sepse të civilizimet më dhatë botës, më dhjetë të këqë fëtët. Burat janë ato të cilët të bëkuar, burat janë ato të cilët janë gjithka gratë, janë shërtore. Ka kryje Zotë për burra. Të i pjesë e madhë civilizime me gratë kur në gjënë të sinë. Pra, mos më ndonë të me gjeni, jo. Harreje, harreje, harreje. Sepse Allahu, a i ka vendosë, A i ka pru emër Koran, inë e kreme këmë, indë Allah e të kakëm, bura për gru, a i cilë me i dëvatë shumë, a i është në ngejtën të Zotë. Pra gjinjes për kry ka punë, raca në gjyra, të natës për kry ka punë, a shkime të pasionia, hajtë qëre, që ka mërë me vetë, a shkime të posti, jem kanë, jem kanë, jem kanë, jem kanë, ja pasë e vinë, brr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 
Lapto, sit des, që kjo të gjujnë, asën fjo, ka stama koshmata. Nëzbet për gjujnë, më qafe, që për vizane babës, më përman zahu dhe të reja, në mesa, gjujnë, që ka morë, ati kemë vetë në varrat të jetje. Që atë kërën punë si vija këtë kalëzëm? Ku mu kapë? Për ta insani, pëse përmeni këta? Pëse përmendoj, tash për vete mas pare, edhe për tjërt. Për të pregaditu me diqka bile. Kër dalim para Zotën, thënë Zotë jem, o nuk jëmë kam bërri mija, e di. A që s'ka rëmë li vdu mo? A që ka rëmë që mund më mbrojt, se për në li vdu harro? Nuk kam mund për të dhe në hakin sa do, të dhe është të vërtet. A ma kam dashti në të në fart. Shpirë të më kam dashti. Kam dashti. Kam dashti pejgamberin të nësën. Kam dashti muslimant. Kam dashti gjamijat. E kam dashti Koranin. Ku kam pa një muslimant të mi, zemrë malë më ka pa. Dhe nuk kam që dashti për hatër të në kam. La ilaha illa. Ose Zotia, namaz këmë bërë për ty. Kur s'këmë bërë tumë që me prijë gjumë në sabë? Kër. Jemë rënë dy, jemë rënë tre, jemë rënë dëmëdhët, jemë rënë. Jemë lëhë, jemë lëhë. Sabaj, se këmë lëhë në sabë, më falë për ty. Ta shë e këmë falë i koncentruën, e këmë falë me vëdhët, për se këmë lëhë.
La ilahe illallah. Ramazanın o zotu ya, cakın abidi. Ve Ramazan sıklandırır. Cak. Etkütü etna dünyat, karat fekte, se. Ve sekurka kural iftar, iskemit mehmar, mefi feslat, de o zotu ya. Bu rızat, rahat etten sekan bir iş. Beş bir rahat etten. Ve seyinciye inciye hrem. مقابل تجكا نجد نبين تنديتن كيامت واسا كباسا زادة يتيمة وساكم هم ورباتم يك مضاف ميبا مكاظين زامرا برتم كاكوشتو زامرا سكان باب يكام ورزوتي باب وكفشات نثميبة ميكم دا ياكم ديو وكشتم مراء وثمان انسان بيت ساورة ناطرة غورت بذكر الشوم بيت البر أنا في الملاس تشوف لا إله إلا الله ينديتك يا بيت ما تكام يتعال سوت البر ما تكام لك الله يكتم يا أبو بيت الراشن أبو رميرة تبو رميرة زامرة نميرة تام پر فلاس پر بون چه بره میر تام پر تی فلاس یه بره میر اسپا میم سر پاشا الله ایسا اسپا سر نکتی مویت زوتی داشت شای داشت لند روی پا دیتن نست دی میلیان یوگسلاو کن با بین کرید دیت از پنور وزنی کن نوک فلاک پر تا پا پر مدستو مینه دریچی نه فلانه نه فلانه پا پر فر آمنه نه پا پر چا کری بون هيك سان عملت تواجهك عملت غيبرا عند اي بناني پر نادورت بناني پر احرات نفال سجاتم اما كان هبيا بوي بيت الراج پا كان فريكسي بتا پرويم كاپاك اشتا سيشم اي بنان زنديكا Dhe për adhimin ata që përshkojnë për namaz, ata që përshkojnë me haram, la ilahe illallah. Lezën gazet, filan djaliri, o dek, që është dëzbre, e mytë rakije, droge, o zëtëm, o zëtëm, o zëtëm. Të farë dek, Po më të rëbën me shku, bedel me qo, bërnë dhe për haqë, bedel, por, pra për këthejnë atë që tha, shka i kërim pu, inshallah i kërim pu. Falënë o ju njerës këtë të njësët të një. Falënë o ju njerës, falënë namazën, o ju njerës, falënë namazën. Minimumi, pejgamberi, sallallahu aleyhu aleyhu sallam, ka thonë, Minimumi që të gjemëtyrë që i binë seshë dhe Allahut, haram e ka zemë në gjehnamit me dikë. E me shpresë të zëti, që nëse që të gjemëtyrë që i binë seshë dhe Allahut, e bënë zëti haram për gjehnamit, inshallah e bënë haram dhe pjesë të tjera, nësë na prej gjehnamit heqë, e Allahut, i malë, i ka rahmetën e malë, andaj ne, Shumë shpres të madhe kemë namaz. Shumë. Muslimani dohet me pas shumë shpres të madhe namaz. Me thonë që kë namaz ma e mytë të zërti që ka më vëgjim ditë kja mytit shumë. Edhe nëse tjerat se më kanë borri mjera për gure e mirë sa dohet. E që jo që një dohet më mundu me kanë të mirë. Ta na onë. Sepse nuk në thëtë një me feja falu e Më rajnë gjinën e mashtrojë. Ja, letë mësi, të është mësë. Se këtë që ka namazin për i meke, së rëmë bre. Këtë që ka namazin për i meke, nuk vjetë bre. Këtë që ka namazin për i meke, nuk vretë bre. Nuk vretë. Nuk bënë kërime bre kë. Pasha zëvëtën kë nuk bënë. Allah në allë zëvëtë.
Ne po vazhdojmë pranimin e telefonatave. Dhe kemi telefonatën në radhës në linjë. Selam aleikum. Aleikum selam. Urdhëroni motrën. A u qetësu hoxha? Po, po, alhamdulillah. E shë që rapër përshëndetje për juve dyve aty. Faleminderit. Edhe i pata tri pyetje. Po, po, ju dëgjojmë. Okej, okay, pyetja e parë, kur bim me ballën stage, da bën me mbyllë syt. Pytja e dytë është, mas farzit, unë personalisht, mas farzit akshamit dhe cabahit, kur je për selam, e thëmë të spejdovën, i hlasin felekun e nasin tri herë dhe të spejt. Kjo, am logaritët si vikërja akshamit e i cabahit, apo vetëm mbrojtje, që ja lytim Zotit, edhe që tu kur i thëmë, a ka mundësi me ndru pozitën e të hiatit, se puna e komve që kam dhimbje në gjoj, a mu i me ullë që shekom onë ma për shtatëshëm, a pa tjetën që a pozit. Po? Pytja tjetër është, a janë ndryshëm kuptimin e fjallëve të surës një shkronjë, për shembul erd, erda, el hajul ka ju mu, ose ka ju idhnihi, idhni, që to janë pytjet e mija. Faleminderit shumë, zgjata pak po pritja shumë gjatë në vitje. Jo, nuk e zgjata, heq Allah i dërru, faleminderit të pitjeja. Selam aleikum. Selam aleikum, se Allah i trujt. Mbyllja syve në namaz, në përgjithësi, po dhe në sejgjde, në veçanti, është mekro e papëlqyer. Për pas nëse bjen sejgjde, që shkime ra, ma mëti një faqë në pëlkura, i thujnë, pasteqia, që dhe dikush kura, dikush pasteqi, dikush po, të delëve, me leshtë, korbanave. I mojnë amenda për gjamijana, për plet lkura kam, gjamijan, për luftes, të dhejtat, në dhejtat, të mi vogil më kanë vëne. Ose në përshpia shkëm më falë dikon, ta që dikush një lkur, kishe ma botëse. Dhe të një me të hinë kimet e në sy, këtë rastim shilë si të pacare. Për ndryshe, sytë në namaz në përgjësi është me kërëm i mshel. është me kërëm i mshel. Olimat kanë thonë, kjo edhe mbyllja për postirave, mbyllja syve në namaz o për njën feve të tjera të cilat kërë adhorojnë Zotin mbyllin sytë. Të këni jo. është me kërëm, vetë nuk a haram. E dyta, dhekre të cilin e bënd të motër pas farzët sabahot dhe të akshamit, që është dhikër? Në regull është. Që është dhikër? Tamam. Që është dhikër? E treta, që të dhikër të cilin e bënd? Po pse me nejtë në formën e ulljës që rënë namaz? Jo i motër, si të jepë selam, one me momentin që jepë selam, dja dhe të majtë, veç i kthej kantu në këmë kërët, të rakë. Gjithë, amë gjithë. Se më do këtë përshaj më mirë. Edhe jë më gjendje më nejë përshaj gjatë. Ma dje këte kam bëdhe, kur kam qeni mëm. E që ka qenë diqka e re, për flasë për Prishtinë këto, super e re, total e panjohur, që është bëhat, imami, kërë thejt për gjemati, më ullë këmë kërëq, pa bëha që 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 ullë këmë kërëq, që gjekës ullë këmë kërëq, edhe ullë në dhe këmë kërëq. Dash më zdash, që nuk kapë, më zdash shtrenu, më zdash rënë që shenë, që shenë dhe në banja? Namazën e kërëjtëm. A këri namazi po, rëtë që shë të dëmë trupi. Edhe në gjami, se limon shpe, shpetani, mëtër, shtetësh, i shtrenë kam, që është në karrik, ullësh, që është në fetele, që është në kaoqë, ku të përshtatët që? Nuk ka nevoj me nejtë në dygojtë me bëdhë dhekërën, që është ty të përshtatët? Dhe bënë dhekërë. Tamam? E patë dhe pytim duket. Po, kja edhe pytja a fundit, a janë ndryshën një shkrojnë kuptimin, kja kështë pjesa a fundit, zakon një shkrojnë lidhë. Pjesa a fundit, kënë ndryshën aja. Ajo është formë lezim, gjua arabe, lezimi gjuas arabe ka format e veta. Ka format e veta. Nëse nalësh në fund, nalësh ndryshe, nëse e lidhë ndryshe.
tash, nëse nalësh, nalësh me sekund, nëse lidh, lidh me varfar vokali ka pasë në fund, nuk e prishke, jo. Kjo steli lezimit është. Apo formë lezimit të më thamë, po. Po. Qartë hoqë, edhe pse jemi në minutat e fundit, po pranojmë edhe një telefonat. Pa. Selam aleikum. Aleikum selam, ju përshëndes juve dhe hoqën e ndërëm. Vishtë të kam dy pyte për hoqën. Po. E para është, e kam djallin në Gjermani, në klasën e 5, mësën për landë fetare. Stete në Kosovë shumica e në musliman, nuk e kanë landën fetare. Në vend tjetër, më ju mësu zotit fëmijëve tonë për landë fetare. Edhe e dyta është, se a dhët më shiku femnat në mbëllesën në këtë mënyrë kër përvim Kosovë. E pata në rastin, e pata rastin marë që tash në Kosovë në Ramazan. Edhe më hëllëtu me autobus, në farë shikimi shumë më ndryshe, në në vend të huj, për jena shumë atë lira, se në vendin tonë, që këtë dyqyshë për në të nganë. Një përshëndes. Falendet shumë. Vëllaj të rojtë. Ti jetën në Gjermania ti në një vend për ndimor, ku nuk ka para gjykime, ku ata kur komunisë e se nga. Kur Gjermania, prej se ka dëpërtu krishterizmi, e që i ka një 1700 vite, për afërsesht, sepse vitën 325, të lindjes e Isaut, mbreti Konstantin, e zyrtarisht të pranën krishterizmin, vetë dhe e shpallë dhe si fejë zyrtare të perandorisë, krejt perandorisë, romake, dhe më tërë përëndëria, kalen në kryshterizëm, pasi që jeshen të ndjekur, të kryshterë, të përëndjekur, tash më gëzojnë të rejtet madhë, dhe dërtohen, fillim dërtohen me mira kisha, dhe përhapët kryshterizme në krejt, përëndërin dhere në Skandinavijë, në Anglijë, në Portugalijë, në Spanjë, poshtë atje, në Italijë, këtë mëra. Për asaj kohë, Evropian të krejt, ndërta dhe Gjermant, nuk kanë qenë komunist. Nuk kanë qenë komunist, atëm nuk e kanë da fejnë kur prej shtetë, nuk kanë thonë e në shtetë pa fejnë. Popull pa fejnë s'kanë thonë. Po, në kohën bashkohore, shtetë Evropian nga revolucioni Francës e këndej, njëra pas tjetërës, e kanë pëzulluë për shtetin, e kanë marrë për shtetin kishës dhe kanë da shtetin për fesë zërtarisht dhe e thënë vetë nuk jena shtete fetare, por shtete laike, por me gjithate feja kam betur një pozitë shumë të lartë, shumë respektuar edhe në kushtetur edhe një të përdishme, në shkolla, gjithkon. Ma djerë të dimin e sa pesh ka feja në përëndim, pe presidentit, dhe të gjukacija, ndekin, dhe tonë këta betohen në Bibel, martesat e kryin e në kish, një obligative, në gjdo i kryshterë ka me pagu për fejnë e vetë, për kishin ka me pagu për i pagës të rrugës, dhe shumë elementet tjera të fejnë të jynë. Kështu që atë nuk e kam problem, fejnë. Se kam posë kërësat, praktikojnë, se praktikojnë, që është i personali, por se kam problem. Nuk dirë para gjëku. Pas të edhe kultura është ngritë bukur shumë nivelli kulturës atje. Që mësim para gjëku njerëzit. Bile mësë asë mësë mikëqyrë. Asë mësë mikëqyrë, a vesh, a desh, a bardh, a zërë që a ka bërë. Edhe në me kërë është në mikëqyrë. Dërsa venin këtuke ke lanë të këta shqiptarët e mi dhe tutë që tu, këta e në bejtë komunista. Komunista. Ta shqiptarë tonë, të kështë të tionë, kjo pjesë Kosova, ta shqipë shtetë, përpora ka qenë pjesë e Jugoslavisë,
Këta, me herën ka musliman të mirë kohën e Spanlive, kanë arrit me rujnë kitë islam kohët servis të vjetër kanë hikë, sa të tush kanë hikë, por finë se kanë shikë, asë njëherë. Arda Rankovici, pas luftës dytë bëtërore, dhe kanë hikë Ferexhen, atër e ka qenë urë dhe titës 51-ën. Luftë kanë qenë hëzëllartë, të shqiptartë, s'ka ndeshë në hikë Ferexhen. Por pas të e komunizme dalë nga dalë, i morë disa shqiptarë, për Fadil Hudë, Seren të tjirë, e edukaj, i bërë shqiptarë të dëvatëshëm, të cilët ata pas të e filluan, të luftojnë fejnë, dërësa i gjiveshen popullin për i fesë. Qa të bindi kanë sëpë? Bindi komunistë. Bindi komunistë. Për ndryshe, me mësu fejnë islamën në Suedi, me mësu fejnë islamën në Gjermani, me mësu fejnë islamën në Finlandë, kësë jam 2% muslimën. Me mësu jam sunë kësë në 90%, në 97%, në 95%, në 96%, Kjo është asë rrë kalima, asë rrë logika, asë rrë. Të veqë rrë nëse në komunizmi. Edhe sistemi i kërë zveriut. Tësa du shvetë të njëmë, shtetë lejë, shtetë lejë. Të si kurqë. Të si kurqë. Të i komunist. Të i komunist. Komunisti. Për pare këtë që honë, si kënusit, si komunist, me libërjet kuqë, ta është me idejët komunistu i. Dhe i edhe sahan në lëpes. Të mënu me hitirë në gjep. Të mënu, kënëse pa gjivesh në për identitetit tem, të afronat të tjerve. Qa kjo? Kjo është likështi e skajshme. Kja s'ka bërnia, s'ka kurgjukëtë, s'ka shqiptaria, s'ka bërnia, s'ka sanktu. Të më gjivesh për gjithë elementit të tanë, me hitirëve në gjep. Qënë tjerë ma mirë se të jone, që ka jënë? Për jënë me përpara ka në aeroplana në mësë kanë bëhë, ta gjithë kanë bëhë, që kanë bëhë sëtë, në sëtë se kemë bëjë njëstra. Dë një e qështë dërshë. Ne kanë pasë një fatë, qështë të kanë pasë një fatë mirë, shumë i mirë e kanë, falë zotë të kanë shtiru, edhe i bëjmë në aeroplana të bëjmë këta këtaj. Tërsen që kanë ata, kanë zëmë që kanë, kanë kompitira, i bëjmë në këta këtaj, i bëjmë emër zotit. Tërsen që kanë ata, a hajnë bëk ata. Po, hajnë bëka, pinuj, pinuj, qëkoj shkollë, shkollë, smuhen, po smuhen edhe ta. Vdesin, po vdesin. Që pas ka shumë dalek? Për në pas ka shumë dalek? Po jo, Maria. Andaj, i mërë të këto është, shqërë që shqërë zotit, që gjendja ka ndryshën për se miri, e këmë ndër lidhë me qështën e paradjikimit të shamia, ty ndështë të ka dokë se shamia nuk paradjikohet ashtë në Kosovë. Para Shamia është paradjekuar këso për 10 viteve, 15 viteve, 20 vite. Samara tonë paradjeku ma shumë. Ndërsa, sëd, jo, i motre, Shamia, sëd është, elhamdulillah, pe Allahu të zë u gjellë. Jo, pasha zëvë, sëd Shamia është, elhamdulillah. Të tërsenën që këta hëllë mënuën më rujtë zërtarisht, nuk e kanë gjibon, nuk e kanë, që me thonë, nuk e kanë zhvërsuat vendima pa qështë themë, nuk kanë pëzëlluat balesë. Sërtarisht, por Shamia më është pjesë e gjdo rrugë, gjdo mahalë, gjdo elhamdulillah për Zotë. Dhe pashtohet për ditë, falë Allahot a Zotë. Po elhamdulillah, falë Allahot. Po kjo malë këtë dinë i madhë, Zotër kena të madhë, Islam është i madhë. A në pëse në natë legjë, feja jonë është të madhë. Islam është i madhë, Zotë është mi gjithë. Qëka dënë Zotë i bëhët, e jo qëka dënë njëri. Se me kanë kanë që ka do njëri fja islam me mëti ish harru. Edhe në qabër se li mu këtu, dësa të këni nuk ish për men. Por Allahu ka dasht këtu më thirë azani Muhammedan 5 herë në ditje. Edhe ka më thirë me emërë të Allahu dhe në kjemët. Po po me emërë të sotit. Po. Të rrëgjë, Allah është shërbëlefët, të nërva shikohës kësh fundi këti emisioni, e ne miru të akofshim i avë në arshme. والسلام عليكم ورحمة الله